Përshëndetje, unë jam Arlin Disa, do t'jemi bashkë në Special Report këtu në ABC News. Gjykata e posaçme caktoi masën e sigurisë arrest me burg për 5 persona, mes të cilve Emiliano Shullazin dhe Gjirt Sukalin, Enver Diva, Besian Xhixhan dhe Albert Zajan. Sipas pak, ata janë të përfshirë në disa atentate dhe në ngjarje kriminale. Për Shullazin, gjykata kërkoi shoqërim të detyruar, pasi ai nuk pranoi të paraqitet në seancën që u mbajt në orën 10. Ai u njohë me masën e sigurisë 4 orë më vonë, ndërsa prokuroria e posaçme thotë se këta persona janë përfshirë në ngjarje kriminale përgjatë vitit 2020 në bashkëpunim me personazhe të tjerë për organizime atentatësh. Nga hetimet ka rezultuar se Emiliano Shullazi ka dhënë informacione nga brenda burgut për lëvizjet e Durim Bamit, ndaj të cilit ishte përgatitur atentat në vitin 2020. Edhe Albert Zaja është nën hetim për atentatin e mbetur në tentativë ndaj Durim Bamit. Dy të tjerët, Besian Xhixha dhe Enver Diva, po hetohen pasi besohet se janë të përfshirë në atentatin me tritol ndaj Prengjinit në shtator të 2020-s, kurse Gjirt Sukali dyshohet se është i përfshirë në një tentativë vrasje ndaj Elvis Gaçajt dhe Altin Gegës. Një ditë më parë u la në burg nën të tjerë të arrestuar gjatë mega operacionit, SPAKU goditi 7 grupe kriminale dhe lëshoi 50 urdhër arreste, nga të cilat 20 vet u arrestuan, ndërsa 30 të tjerë janë shpallur në kërkim. Nga 20 arrestuarit, 14 ishin në Shqipëri, ndërsa 6 të tjerë u kapën jashtë territorit. Këto arrestime, masat e sigurisë të dhëna gjatë ditës së sotme, por edhe vëmendjen që ato kanë tërhequr gjatë mega operacionit që u zhvilluan në fundjavë, do t'i diskutoj tani me analistin Arben Meça. Mirëseerdhët, Meça. Përshëndetje. Faleminderit që jeni këtu. Her pas here sa herë kanë patur ngjarje të rënda, mediat kanë patur vështirësinë e tyre për të ndërtuar atë rrjetën e merimangës. Pra, kush lidhet me kë, kush bëri çfarë, megjithatë SPAKU duket se po jep disa fryte apo jo. Si po i shihni gjithë këto zhvillime? Jo po e fryme, por goditja e djeshme e sotmje dhe në proces është një nga sukseset më mëdha të strukturës lizbatuese në Shqipëri, SPAKU së bashku me organin policor. Pra, unë do dëshiroja të mos e ndaja në këtë moment, pavarësisht që aksioni është drejt për drejt i SPAKU-t në kuptimin e hetimit, por aksioni është i përbashkët. Dhe për herë të parë ne shohim një aksion të padekonspiruar, një aksion të cilin edhe media, e cila përgjithsisht në gjithë daljet e veta operon me ta shuquatur informacione që i kanë nga burime të sigurta brenda SPAKU-t, dhe kjo është bërë sëmundje e përgjithshme, dhe ajo në këtë rast nuk kishte asnjë lloj informacioni. Duhet të thënë që operacioni ka qenë i suksesshëm në kuptimin e aksionit të tij, nuk po them të dosjes dhe të përmbajtjes dosjes, sepse sot kanë dalë disa informacione mbi përmbajtjen e dosjes, të cilat pavarësisht për mua nuk janë të plota, sepse jemi akoma në kushtet e një sekreti hetimor që nuk lidhet thjesht me ngjarje dhe me konflikt të brendshëm midis grupeve. Këto grupe për post konfliktit të brendshëm kanë veprimtari kriminale në Shqipëri. Dhe veprimtaria kriminale në Shqipëri ka lënë gjurmë të jashtëzakonshme në jetën ekonomike dhe politike të Shqipërisë. Dhe në qoftë se SPAKU ka zbardhur një korridor të aktivitetit tyre që është përgjithsisht konflikti brendshëm midis tyre, SPAKU jam i sigurt që ka informacion dhe për ngjarje të tjera që janë shumë më serioze dhe më me impakt të zakonshëm në Shqipëri si rrjedhimi i veprimtarisë kriminale të këtyre grupeve. Ki parasysh janë grupe kriminale të cilat origjinën e vet e kanë 20 vjet përpara. Pra janë grupe që janë konsoliduar në një korridor me influencë politike. Pjesa drumuese e tyre janë korridore të cilat transmetoheshin shpeshherë në fjalimet e Berishës. Me 300 laçan shpreje e përdorur shpeshherë nga Berisha, sepse janë pikërisht këto grupe ato të cilat kanë qenë grupet parlamentare të Berishës, nëpërmjet të cilave Berisha organizonte aksione. Dhe kjo është e vërtetë. Mos harrojmë që grupi Martina është produkti drejt për drejt i Berishës. Kjo është arsye pse ditët e fundit, pra, në ata hapësirën që ka ai, ka lëshuar kritika. Pra, duhet kapni këtë, kapën ndërkohë këtë. Çfarë qëndron këtë mes? Pra, tek reagimi i tij. Berisha për mua gjithmonë do thot fjalën e vet dhe gjithmonë do të jetë kundër dhe gjithmonë do gjej një bish për të justifikuar artikulimin e tij ndaj një lëvizje që bën shteti shqiptar, që bën
në këtë rast dy organizma të thashë të fuqishme që është NIKRA, SPAKU, në krahun tjetër policia e shtetit, të cilës së bashku kanë organizuar këtë aktivitet, por kam përshtypjen që Berisha ka një problem tjetër më të madh. Ka një problem më të madh sepse jam i sigurt që këto grupe tashmë në darën përfundimtare të ligjit do hapin sa dosje të vjetra. Dhe dosja më serioze që do hapet në këtë rast është vrasja e Santos. Vrasja e Santos nuk është vrasje kriminale, është vrasje politike. Dhe unë do dëshiroja sot SPAKU t'i kërkoja që të futej edhe një herë në dosjen e Santos. Santo, ai që ka shkrerë armën është kriminali, por urdhëdhënësi është në politikë. Dhe është në politikë të lartë. Dhe ajo që i trondit më tepër politikën është pikërisht që grupi i cili së bashku i organizoi vrasjen e Santos, gjysmë e tyre nuk e di sa përqind tashmë janë zgjesuar, sepse shpeshherë gjej një futem në një analizë dhe them si ka mundësi që dy grupet që kanë marrë pjesë në vrasjen e Santos sot janë luftë me njëri tjetrin dhe duan ta zgjesojnë njëri tjetrin, duket që jemi në kuadrin ku duhet ta zgjesuar qitësit. Dhe në dinin time, disa nga qitësit janë zgjesuar. Njëri nga ata që është i regjistruar në motorë është zgjesuar. Për tjetrin, kam pyetje po përsëri. Dhe unë them, ajo vrasje i ka futur në armiqësi Martinaj me Bamët. Në këtë dosje do të gjenden, pra do t'i afrohen ju po thoni që le të themi organet janë afruar nëpërmjet hetimit. Atëherë mos i qëndrojmë dosjes këtu. Grupet që kanë marrë pjesë në vrasjen e Santos janë këtu. Dhe detyrisht ato do të zbërthejnë. Për ngjarje të tjera. Dhe thash, nuk janë vetëm ngjarje, sepse nëse do të lexosh zbërthimin që media i ka bërë dosjes, jemi në kushtet e një konflikti të brendshëm, ku njëra palë përgatitet për të zgjesuar palën tjetër. Por në fakt unë thash që nuk është kjo në themel të aktivitetit tyre kriminal. Luftë e brëndshme e tyre, natyrisht, do të penalizohet, do të goditet, sepse këto janë grupe kriminale të cilat nuk duhet të kenë vend në Shqipëri. Por më serioze për to është aktiviteti që ata kanë bërë në koridoret politike. Dhe kur them koridoret politike, në presione, në zgjesime, në vrasje, në koridore politike. Dhe natyrisht, urdhërdhënia në koridore politike të aktivitetit të tyre nuk është më një urdhër që i jep Arben Doka për të hakmar ndaj vllajt të tij, por që i jep një funksionari lart politik në nivelet larta politike për ta zgjuar kundërshtarëve politik, por mbi të gjitha për ta zgjuar disa prova të një krimi shtetëror që ata kanë bërë. Dhe në këtë kuadër SPAKU duhet të hetoj vrasjen e Santos. Santua lidhet me një krim shtetëror. Çfarë ndodh me zbardhjen e plotë të saj? Absolutisht. Pra, tek politika flasim gjithë. Absolutisht personat që urdhëruan që sot përbëjnë koalicion vrasjen e Santos për të shmangur dhe për të mos dekonspiruar një krim ekonomik të kohës, që ishte i përmasave të larta që lidhe përgjithsisht me zbardhje parësh, me transferime parësh, etj. Nëpërmjet një institucioni që komandoi nga Santo, kjo përbën atë që cilës SPAKU sot duhet të hapë një korridor të posaçëm hetimi, ku vrasja e Santos ta lidh pikërisht me këtë akt. Santo ka qenë llogaritari i transferimeve dhe i transferimeve dhe i zbardhjeve të para të funksionarëve të lartë politik, të cilët urdhëruan vrasjen e tij. Sa e madhe është si ngjarje? Shumë e madhe. Shumë e madhe. Është jashtëzakonisht e madhe. Dhe ajo që e tmeron tepër Berishën është pikërisht kjo, nuk e tmeron që ju kap grupi armatos, se grupi armatos ka kohë që është zgjesuar. Pra me fjalë grupi Martinaj ka kohë që është zgjesuar realisht. Pavarësisht luftës brendshme që kanë ata, edhe këto dosje nuk janë tanishme, nuk janë aktiviteti tanishëm. Në përmasat e veta. Janë, po ti shikosh gjysma e tyre nuk i kanë në Shqipëri. Kanë ikur prej kohësh nga Shqipëria. Pra është një dosje e cila flitet për 2 vjet, 3 vjet përpara. Aksioni tani në zgjesimin përfundimtar dhe vënien pas hekurave të këtyre elementëve përfundimtar për të treguar përfundimisht botës krimit që në këtë shoqëri sot, në këtë shtet sot, në këtë riorganizim përfundimtar të shtetit shqiptar nuk ka më hapësirë për aktivitetin e tyre, sepse gjithmonë ata do përfundojnë pas hekurave, do përfundojnë vjen keq por edhe nën tokë.
Jemi në fakt tek zhdukja totale mbase përfundimtare e këtyre grupeve shumë të fuqishme kriminale, pra me influencë ose të komanduara, siç po thoni ju, nga politika, por ama që diktonin dhe jetën sociale në zonat ndryshme dhe ekonomike gjithashtu. Do të thënë, ky lloj krimi lind në një ambient caktuar. Pra nuk është krimi i cili lind në mënyrë spontane, është ambienti që prodhon krimin. Dhe mos harrojmë që para 10 vjetësh ambienti ishte i kriminalizuar. Pra je i korruptuar, i kriminalizuar, dhe ishte i kriminalizuar në përmasat e këti lloj krimi, e kësaj tipologjie krimi. Do të thënë, këta përbënin modelin e suksesit në Shqipëri, modelin e të fortit për rinin në Shqipëri. Dhe kjo ishte fatkeqësi e shoqërisë shqiptare. I suksesshëm dhe i fort në Shqipëri, në marrëdhënie me lekun, në marrëdhënie me femra, se kjo është modeli që merr rinia. Ishin këta të fort, të cilët qarkullonin në rrugë në mënyrë demonstrative, të armatosur me blinda, me xhama të zi, në mënyrë demonstrative duke ofenduar shtetin, po kjo ishte klima. Suksesi i kësaj që po ndodh tani nuk është se këta u kapën, që natyrisht është një instrument në dorë për të nxjerrë këtë analizë që bëjmë ne. U kapën ata që po analizojmë ne tani. Krau i armatosur i politikës apo jo? Mund ta quajmë. Është përdorur absolutisht. Absolutisht si krau i armatosur i politikës, por ajo që është mësimi më i madh, duke mos e futur me politikën tani, por duke futur me jetën shoqërore dhe sociale, ngjarja vërtetoi përfundimisht që ambienti nuk është më në favor të krimit të organizuar. Të kësaj tipologjie krimi. Dhe kjo tipologji krimi në këtë shtet tashmë të konsoliduar që nuk ka më këtë mbrapa, ta harroj njëri, nuk ka më këtë mbrapa, gjithmonë do të ketë këtë pasojë dhe nuk do të ketë ambient për të vazhduar të kultivuar për të rritur. Këtë doja të të pyesja, pra ka një rrezik, ka një risk që të lindin grupe të tjera, pra zvendësim numerik. Absolutisht, absolutisht. Ose individësh. Pse nuk lindin? Sepse nuk është habitati, nuk është ambienti i përgjithshëm në favor të tyre. Pra me fjalë, në momentin kur politika kërkonte që të prodhonte grupet armatosura në një zonë caktuar, që nëpërmjet grupeve të armatosura të kërcënonte shtetin, automatikisht gjinte metodat e financimit. Kush janë metodat e financimit? Elvis Martina është financuar nëpërmjet lojrave të fatit. Ju la në dorë totalisht lojrat e fatit. Pastaj u vu shteti në dispozicion që ai ta dominonte lojrat e fatit dhe dominonte të gjithë jetën në Shqipëri. Automatikisht ai u b i fuqishëm bazë materiale, duke i qenë fuqishëm bazë materiale, duke operuar një teren të varfër dhe një teren i cili prodhoi modelin e personit që ishte i suksesshëm, që ishte ky Martinaj, atëherë të gjithë çunat e fushkuqes apo të Laçit, të gjithë prodhojnë modelin dhe thanë edhe ne tani duhet jemi si punë e tij dhe u bën ushtar të tij. Po që ishte ushtari i tij duhet të ishte pjesa asaj strukture për cilën ishte organizuar Martinaj. Martinaj nuk ishte organizuar për të marrë lojrat e fatit, por nëpërmjet lojrave të fatit të prodhonte strukturën e ushtrisë. Ushtrisë paramilitare, e cila pastaj do të ishte instrument për të goditur çdo lëvizje politike dhe duhet dini një gjë. Partia Socialiste, shkurt ta themi, deri në 2012-2010 e kishte të pamundur të futej në këto territore. Ishte inekzistente, sepse në momentin kur fillonte struktura Partisë Socialiste të operonte, më herë ballafaqoheshe me këta njerëz të cilët kërcënonin këdo. Pra kjo është klima pse lindën këta. Tashmë kjo klim përfundimisht i është dhënë goditja përfundimtare. Dhe po ta shikosh, goditja përfundimtare pra, nuk është vetëm një grupimi. Nuk mund të kenë mas akses në zgjedhje. Absolutisht jo. Kishë ndikim dhe në zgjedhje ka në proces elektorale, apo jo? Politika mësoj një gjë, që nuk duhet mbetet penge tyre. E mësoj politika mërë. Dhe sot partia e reformuar demokratike, të them, dhe rindia e partisë demokratike tenton të qëndrojnë distancë da i këtyre bishtave të cilat i kanë në përkëmbë si rëdhime asaj politike të bërë 10 vjetë për para. Por po ta shikosh me vëmendje, goditja që është bërë strukturës nuk është një goditje e karakterit politik, pra nuk është goditur vetëm Martinaj. Nuk janë përbërë bamët, po janë goditur edhe në Durrës Avdylët, për cilët flitej që ishin lidhje PS-s. Po, Shunazi që u godit si lidhje, si grup që e përdorte Partia Socialiste. Pra, është një goditje tipike krimit organizuar. Krimi organizuar nuk ka strukturë, nuk ka lidhje politikë, por ka i shërben kujdo që e paguan. Natyrisht, grupi Martina ishte absolutisht i formatuar për të qenë paramilitari i Berishës. Ishte i tillë dhe ai po ta shikosh edhe gjithë skemën që flet media tani të goditjes dhe të organizimit të gjithë këtyre proceseve,
ke në themel fillimisht një luftë politike dhe pastaj grupet kriminale fillojnë bashkohen në mënyrë çuditshme me njëri tjetrin për sa i përket orientimit politik. Por në plan të tyre qëndrojnë pastaj interesat ose akmarrje dhe ata integrohen të gjithë së bashku si një strukturë kriminale që tashmë nuk njeh më ngjyrën politik, por njeh vetëm luftën e brendshme, luftën konfliktin e tyre. Ky grup është zgjesuar tani. Dhe unë po them është zgjesuar sepse i mungon burimi financiar. Lidrat krerët e tyre që kishin suportin politik me të cilin krenoheshin dhe që hipnin kuraja, ato fije janë kaputur përfundimisht. Ambienti, habitati për të jetuar ata tashmë zero sepse ke gjithë policinë e cila po ta shikosh me vëmendje jep dhe mesazh. Të gjithë strukturat e kriminalizuara brenda policisë, të gjitha janë dekonspiruar. Dekonspirimi është shumë i rëndësishëm. Pra nuk ekziston më mburoj që një komisar të arrinte të kapërcente gjithë strukturat e kontrollit të brendshëm. Nuk po them të prokurorisë sepse nuk e bën dot prokuroria, po kontrolli i brendshëm do ta bënte. Dhe kontrolli i brendshëm ka qenë e inekzistent. Atëherë mund ta kriminalizoj kontrollin e brendshëm, unë nuk e kriminalizoj, po i them ishte i paaft ose ka ekzistuar në mënyrë fiktive si kontrolli i brendshëm, sepse ka arritur një komisar është të mërshme, një komisar i cili do të ketë nivelin më të lartë sigurisë, siç ishte edhe shefi kryesor ose komandanti i operacionales. Por operacionale, komisari, këta janë nivelet e aksionit, kush janë të tjerët? Dhe kur këta implikohen me krimin organizuar, këtu problemi është ajo siguri e madhe që ata kanë kapur dhe kur vjen kjo siguri, sepse instrumentat e kontrollit të brendshëm që ishte AMP-ja ose Mbikëqyrja policore, i themi ne tani, po i thonim SHKB-ja më përpara. SHKB-ja, kontrolli i brendshëm. Duket që kanë qenë të fjetur ose minimalisht të fjetur, po i themu për mos ose të influencuar si duam të qenë. Me çfarë falenderoj që ishin në studio. Ishte kënaqësi. Një 20 vjeçar është marrë peng këtë të hënë në sheshin Skënderbej nga 3 persona dhe është dhunuar prej tyre. Policia ka arrestuar të 3 persona të cilët akuzohen për veprën penale heqje e paligjshme e lirisë dhe ka shpallur në kërkim një tjetër për mos kallëzim krimi. Një 20 vjeçar është marrë peng të hënë nga 3 persona dhe është dhunuar brutalisht për disa orë në kryeqytet. Iriu i cili punonte në një kiosk të vendosur në sheshin Skënderbej, është marrë me forcë dhe më pas është lidhur duke u futur në një furgon malli. Nga dhuna 20 vjeçari ka pasur dëmtime të mëdha në kokë dhe në trup, ndërsa pas disa orësh është lënë në një cep rrugë të kryeqytetit. Për këtë ngjarje u arrestuan Denis Baxhaku 36 vjeç dhe Ermond Hoxha 31 vjeç, ndërsa u shpall në kërkim një 19 vjeçar për veprën penale heqje e paligjshme lirisë. Po ashtu për këtë ngjarje, në prangë ra edhe Teo Kolemiço, 28 vjeç për veprën penale moskallëzimi i krimit. Momentalisht 20 vjeçari ndodhet në spitalin e traumës nën kujdesin e mjekëve, ndërsa kanë qenë këta të fundit që kanë njoftuar policinë. Pas marrjes në pyetje, Iriu ka bërë edhe kallëzimin për pengmarrje. Sipas policisë të arrestuari dhe i shpalluri në kërkim ishin menaxher të një kioske, ku ishte punësuar 20 vjeçari. Pasi kishin llogaritur xhiron ditore, të arrestuarit kanë konstatuar se mungonin disa para. Dhe kjo ishte arsyeja pse kanë marrë peng dhe dhunuar 20 vjeçarin. Tashmë materialet janë referuar në prokurorinë e Tiranës, ku ka nisur edhe një hetim për personat e përfshirë. Dy persona kanë rënë në pranga në Durrës, pasi dyshohet se kishin vjedhur të paktën 80.000 euro në bankat e vendeve të bashkimit evropian dhe tentuan që t'i hidhin ato në tregun shqiptar. Në automjetin me të cilin po lëviznin, policia sekuestroi parat që do të shiteshin në pikat valutore që punojnë pa licencë. Policia e Durrësit ka arrestuar dy persona të cilët tentuan të shisnin një shumë eurosh që dyshohet se është vjedhur në bankomatet e vendeve të bashkimit evropian. Në prangë janë vënë Taulant Demergjiu, banues në Fushkruj, dhe Vladimir Kokomani, banues në Shijak, të cilët nuk rezultojnë persona me precedent penal. Në fshatin Ardhisht, në automjetin me të cilin lëviznin këta shtetas, shërbimet e policisë gjetën 80.000 euro me bojë sigurie. Dyshohet se Demergjiu dhe Kokomani do t'i shisnin ato me një vlerë më pak se 18.000 euro në treg të zi, në pikat valutore të cilat punojnë pa licencë. Burime nga policia thanë se janë identifikuar edhe personat të cilët do t'i blinin eurot dhe po punohet për arrestimin e tyre. Ndaj Taulant Demergjiut dhe Vladimir Kokomanit janë ngritur veprat penale pas trimi produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale dhe përvetësimi i parave ose mallrave që rjedhin nga veprimtarit kriminale.
Shtetet e Bashkuara të Amerikës bëjnë thirrje për plotësimin sa më parë të vendeve bosh në gjykata dhe uljen e stokut të dosjeve që presin për gjykim. Në të gjitha gjykatat janë mbi 100.000 të tilla, ndërsa Këshilli i Lartë Gjyqësor ka hartuar një strategji kombëtare për uljen e numrit të çështjeve të prapambetura në gjykata. KLG propozoi ndryshime ligjore, ndërsa qeveria premton mbështetje financiare. Shtetet e Bashkuara kërkojnë të plotësohen sa më parë vendet bosh të gjyqtarëve në gjykatat e vendit për të ulur stokun e dosjeve të prapambetura në gjykata. I ngarkuari me punë ambasadën amerikane në Tiranë David Wisner vlerësoi rezultatet e arritura deri më tani nga reforma në drejtësi, por theksoi se është momenti për të ndërmarrë hapa më të vështirë. Disa prej hapave që ju keni ndërmarrë për të përmirësuar situatën kanë qenë të dhimbshme, sepse ka qenë vetinku, ka shkaktuar ndërprerje, po ishte i domosdoshëm dhe jo hodhët ata hap të vështirë, tani është koha për hapa të arshëm më të ndërlikuar që janë po aq të rëndësishëm. Ju nxis të rrokni hapat e vështirë që trajtojnë sfidat e tjera. Të gjithë gjykatat shqiptare dhe KLG-ja mund të tregojnë udhëheqësi dhe nxisin ndryshim duke plotësuar vendet vakante, zvogëluar numrin e çështjeve të prapambetura gjyqësore, prandaj vazhdoni kështu. Sipas strategjisë së re kombëtare për zgjidhjen e çështjes së dosjeve të prapambetura, pritet të merre masa konkrete. Emergjente është plotësimi i vendeve bosh në gjykata, të ardhurat si pasojë vettingut në sistemin e drejtësisë, dhe kjo mund të arrihet nëpërmjet rekrutimeve të gjyqtarëve të rinj. Për shpejtimin e procesit të ngritjes në detyrë të gjyqtarëve, heqjen e pengesave për përzgjedhjen, trajnimin dhe emërimin e ndihmësve ligjor, si dhe rritjen e numrit të stafit mbështetës në gjykata. Për ministrin e drejtësisë Ulsi Manja duhet të marrë fund sa më parë problemi dosjeve që qëndrojnë në sirtarët e gjykatave me vite pa marrë zgjidhje, por për këtë do të nevojiten fonde shtesë nga qeveria. Ulja e numrit çështjeve të prapambetura do ta përmirësojë aksesin drejtësi për qytetarët e do të rrisë besimin e tyre tek institucionet tona të drejtësisë. Zbatimi kësaj strategjie kërkon angazhimin e gjithë faktorëve të përfshirë në sistemin e drejtësisë, gjyqtarët, prokurorët, avokatët dhe stafet mbështetëse. E kam qartë që mirë administrimi i drejtësisë do të thotë godina të reja dhe infrastrukturë moderne për gjykatat dhe prokurorit. Burime njerëzore të mjaftueshme në dispozicion të magistratëve që japin drejtësi. Digitalizimi i veprimtarisë gjyqësore dhe përdorim i teknologjisë. E gjitha këto nuk bëhen pa para. Këshilli i Lartë Gjyqësor prezantoi këtë të hënë strategjinë kombëtare për uljen e numrit të dosjeve të prapambetura në gjykata. Zbatimi i këtij plani do të shtrihet në harkun kohor 2024-2027 dhe synon që të marrë zgjidhje problemi stokut të dosjeve të pazgjidhura në gjykatat e vendit. Kemi mbërritur në fund me këto informacione, përpara se të ndajemi ju kujtoj të klikoni dhe abcnews.al faqen tonë të internetit ku gjeni detajet më të hershme nga zhvillimet kryesore nga vendi, rajoni dhe bota. Pas një hapësire të shkurtër vjen Sport Center me Nertan Prifti. Bashkë mirupafshim.